Bot kuptimi të njerëzve dhe rrethonave, ndonjëherë po, ndonjëherë jo. Rone? Kur? Kur. Ele? Ma shumë jo, na i herë po, s'po di me rasë dhe më varët, s'po di. Pa. Cila në basë është besytnia më qësharake, ose më interesante që e keni ndëgju edhe që ju kujtohet kështu? Se kemi të ndryshme? Ma qësharake që edhe mu, kur isha ma e rim, ka ndodhë, kur më kruan të dora e majt, u gëzoja se do të mirja para. Por në realitet ajo ishte një gjo e pa bazë, pa argument, mirë po interesante kishte atë efektin aty për aty. Shkoja me dikon, bisedoja edhe u hapte një muhabet edhe disim vinin parat. Po kjo ishte me të vërtet një besit një asajkoj edhe për mu tash është qesharake. Atëherë ma e rej kam qenë, hajtë se kur të kruhët dora e majtë, kërkoj fali unë... Hajtë së dërtë së ndodhë la e vjeme. E kom nalë, po kur të kruhët... Jo, se ki nalë, po tashë nalë. Jo, bre zilën ja nalë, abe... Në ndodhë që unë gjatë gjithë kurë ka me telefon. Shtu që kur kruhët dora e majtë, thënë që keme marë para. E kur të kruhët e djata, kime dhanë. Edhe me zi priqa me mu krujt e majta, që sharake, a bon që aty me hekë se dishka këto sondat... Edhe kjo ka një... A përshë, diçka ka të bëj me këta. Që i gbalë ki kujdes që apo fletë. Edhe kjo mund tjetë bestit një, a? Shëndrit, ti në të një bestit një, apo po mirësh njerë me telefonin? Jo, muj me folë, përderi sa mena me telefonin, po realisht kjo që e përmendi zënja i gbalë, është e vërtit që e përmendi me dhe unë besoj që shumica e njerëzve e ndërlidhin me rrethonat veta dhe i di që e besojnë. Po. Të paktën e përdorin si nëse i kruhet, gjithmonë thojnë, o pas na me dhonë, o pas na me japë. Edhe tasha e besojnë, a jo, nuk e di. Por që përdoret si arsyetim i rrethanorit, vendit, kohës, ku dhe që janë, ose nëse i kruhet hunda, o i dhënim paska, po del, shumicën e rasteve dhe gjithmonë kur del, nuk është që është bazu që mu ka kru unë adje dhe për që ata këm pas debat është shumë absurd dhe kështu, po unë them kështu kërë të kru dora huna ka plajo. Rune, besit një jam më që sharake më interesante që e këndë gju ose që më basën do njëherë të ka bo dhe me dyshu që mundët me qene vërtit? Besit një të shumë da që shrake ka sa të duash, e për të cilët njerëzit kryojnë edhe varësi emocionale, fiksacione, obsesione, ide të ndryshme, besimi, që për ne psikologi konsideron irracionale, ose supersticioze. Një besit një që shrake të cilë mund të theksoj këtu në emision, është macja zesë kur da nalë rrugën. Ose këthejemi mrapa, ose e bëjmë një loj kapërcimi, ose pështim tre herë. E kjo për faktin se mund t'jemi ose të malkuar ose mund t'a ndodhë ndo i gje e keqe, pasi që maca ka përcen rrugën, ndërko pas këti hapi, ku vazhdojmë tutje, gjithë shka do të shkoj të merë për ne. E këto janë përshtypje dhe besime që janë të trashëguara nga pararësit tanë, nga besime totemistike, pararënësit tanë, kultet e endokrinuara të cilat e bëjnë njëriun të vuaj nga neuroza psikologjike dhe problemet tjera që letësisht në qofë se këto besime pastaj mund të rritën, mund të shkaktojnë çrregullimin obsesivo-kompulsiv. Në disa raste, por ekziston një vind darse me besimeve irracionale dhe njëkosisht edhe qëndrimeve apo besime supersticioze. Besytnit, bes, ti qëndrosh besnik një besimi. Ana pozitive besytive është që njeriu kur beson në një gjë të caktuar, e kam fjalë në prizmin pozitiv, atëherë krijon një lidhje, një emocion pozitiv. Qoftë me ndonjë objekt ose ndonjë gjë të caktuar. Meqense për fen islame këto konsiderohen idhujtari edhe nuk mbështeten. Ndoshta më gjithësisht do të na shpjegoj zënja Iqbalë. Po, mirë po. Këtu është një rast kur profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të dhe familjen e tij, vdes djali nga Maria Kopte, gruaja e tij Kopte, Ibrahimi, djali i vogël 3 vjeçar, edhe në moment kur shkojnë për ta vorrosur bëhet një eklips e diellit. Edhe ata thonë se shikon nga hidhërimi që pati profeti edhe eklipsi djelit u bo. Profeti tha, mos i besoni këtyre gjërave, sepse
kjo nuk është shenjat hyjnore, nuk kanë të bëjnë me vdekjen e një biri tim 3 vjeçar. Kjo i bie se sa herë vdesin njerëzit me të hyjnor apo njerëzit që janë me një domethënie pas vetës, me qindra, me miliona eklipse deri sot ishin bërë. Kjo me të vërtet bestytni për mendimin, nëse nuk kanë një bazë shkencore edhe logjike, ato për ata të mençurit edhe që nuk i besojnë definitivisht kësaj, bazohen në shkencë, bazohen në... Mirë po, ka edhe të tillë që nga qoftë edhe te magjia, edhe ajo është bestytni për disa i shkencëtar të fesë, po ka edhe prej tymve që prej efekti që e bën bestytnia, që thojnë plakat, mos ndjell keq. Do me thonë që ajo është që në psikologjinë e njofim si tërhekja e të mirës edhe të keqës. Pra ndaj, ka njerëzi që ndikohen nga kjo, po dhash zoti që të ndikohen nga aspekti pozitive, jo nga jo aspekti negativ, se vërtet i ndodhë një keqe. Që se kështu, e ndjelim, e tërhekim. I ekspozohet asaj. Ekspozohesh asaj, deshte. Pra ndaj, unë pajtohem me kolegun se dhe shumë njerëz duhet të mendojnë kështu. Që se nuk ka bazë logike, nuk ka mund të jetë asë e mirë, asë e keqe për ty, ajo bestytni, largohu, kaq. Elin, betëm të këte, bestytnia më që sharoa ke mbasë që të ka ramë ndëgjuë, se më interesante që ty të ka ramë ndëgjuë në përgjithësi. Më ndëgjuë në ka ramë shumë, mirë po, që është ma interesant është kjo mësë mi prej thejtë natën. Po.